Në Galerinë e Artëve Pamore Nikolet Vasija të qytetit të Durrësit është çelur këtë fundjavë një ekspozitë e veçantë me pikturat të nxënësve të shkollës së ciklit 9 vjeçar Shaqe Mazreku, të cilët kanë eksperimentuar të shprehin nëpërmjet ngjyrave dhe gjuhës së artit botën e tyre fëmijore në stinën e pranverës. Pjesëmarrja nxënësve në ekspozimin e këtyre punimeve të veçanta ka qenë madhe dhe ambicet për më shumë në të ardhmen janë evidente në shumë prej këtyre pikturave. Drejtori i shkollës Gëzimit Elia thotë se këto piktura janë ekspozuar me qëllim që banorët e qytetit të njihen me botën fëmijore të tyre si dhe interesat artistike që kanë. Kemi vendosur këtë paraqesin që populli i Durrësit njihet me vlerat e shkollës sonë, njihet cilët janë dhe disa nxënës shumë të talentuar, të cilët dhe janë edhe iniciatorët, edhe realizuesit e kësaj ekspozite ka një bukur këtu me piktura nga nxënësit e shkollës tonë, kryesisht e klasës 7, 8 dhe 9. Sa nxënës ka shkolla që merren me pikturë? Sa pikturë është ekspozuar sot? E vërtetë është që një pjesë e madhe e nxënësve merren me pikturë, por midis tyre është pozitive që dallohet një grup mjaft i mirë, të cilët në nudhegjen e mësuesës vizatimit, të artit pamor që quhet tashmë, Margarita Ekonomit, vërtet po bëjnë hapa mjaft premtuese për të ardhmen. Unë kam shumë besim që shumë shpejt nga duart e këtyre nxënësve do dalin vepra që do ta nderojnë edhe qytetin e Durrësit edhe më gjerë. Metalia flet mbi zbulimin e talenteve të reja që janë premtuese në klasën e kësaj shkolle dhe perspektivën e tyre të prishme në të ardhmen për të lënë gjurmë në jetën kulturore artistike të vendit. Po, mendoj që janë 3-4 nxënës, Alteja Zalla për shembull është një nga talentet e shkollës dhe shumë premtuese, shumë premtuese. Për mua, unë maj sa marë po dhe që kam dëgjuar nga vlerësimet e tjerëve, ajo është premton shumë. Po kështu janë dhe disa nxënës të tjerë, Julien Tafani që vizaton me grafit e shumë të tjerë, do të thënë, që të cilët premtojnë. Me siguri, me pak kujdes, ata do të ecin shumë përpara. Pjesëmarrësit e ceremoninë e çelës së ekspozitës kanë vlerësuar talentin dhe përkushtimin e nxënësve, të cilët kërkojnë që t'i prezantojnë opinionin qytetar të Durrësit, jo vetëm me rezultate të mira në mësimet e përditshme, por edhe me synime elitare në formimin e tyre kulturor, siç është dhe fusha e bukur e artit të ngjyrave.